Habit studimi I fundit. Nëse ngroheni me sobë me tru, urgjent duhet ta dëgjoni këtë. Një studim I ri ka zbuluar se përdorimi I sobave me dru mund të ketë efekte të ngjashme me ato të duhanit në shëndetin e mushkërive. Sipas kërkimeve të paraqitura nga Kongresi I Shoqatës Evropiane të Respiratologjisë në Amsterdam, një numër I madh I njerëzve që përdorin soba me dru kanë humbur kapacitetin e mushkërive më shpejt se ato që nuk I përdorin ato. Studimi, I cili ka ndjekur mijëra individ gjatë 8 viteve, tregoi se djegja e druve ka ndikime të rëndësishme në shëndetin e frymëmarrjes, duke ndikuar negativisht në kapacitetin pulmonar të përdoruesve. Gjetjet e këtij studimi vijnë pas shqetësimeve të ngritura nga aktivistët për ajrin e pastër, të cilët kanë kërkuar ndalimin e përdorimit të sobave në zonat e banuara. Sipas disa shifrave të mëparshme, djegja e druve në shtëpi mund të prodhojë më shumë ndotje të dëmshme se ndotja që vjen nga trafiku I automjetave. Ky shqetësim përllogaritjet edhe me miliona njerëz që përdorin soba me dru për ngrohje gjatë dimrit.